Por e jam shumë kurioze të di për Ismail Kadaren, a ka pagu në jërë qeveria shqiptare në i bonus për konsulencë kulturore? Ja. Si që thonë mediat dhe gojdhënat brënda spakut, Vjera Arion Velis ka marrë 20.000 euro konsulencë nga bashkia, një ishë mësuse pensioni i liceot për kulturë artistike. Pra ne s'kena pagu Ismail Kadaren? Nobelin ton, kemi pagu Vjerën Arion Velis me 20.000 euro në muj. Ase Dirama nuk paguhet aq lek. Kështu që historia e reformës në drejtësi, që kur është ndërtuar për ta kapur 2-3 veta dhe për të ndërtuar këtë situatë që ne kemi sot. Megjithatë, kjo përsëri ka një efekt, që është efekti sensibilizues i opinionit publik. Partitë politike do bëjnë, ne i bëjmë gjitha. Do thonë që çfarë, ai gjyta me çizme unë Dirama. Ai ka lumë në prokurorën e përgjithshme me 69 vota dhe na morën për ignorant ta përfaqësuesë ambasadave dhe as ka gjë tha. Nuk është 71 vota, 69 vota, edhe pse në ligje kishim që duheshte me 84 vota. Ai dogjëm në mandate se donte opinioni publik, donin mediat, gazetarët, i dogjë, po shkojnë në shqirja i tjetëri, që ishte peng me paret ruse. Kështu është kjo histori. Me bojkotuam dhe zgjedhjet, nëse s'ka zgjedhje me Diramën kryeministër, s'ka zgjedhje me të, i bëm dhe gjitha në to. Edhe prap, ja ku jemi sot. Kështu që, ajo që unë them, është, nuk kanë qatë bëjnë më partit politike. Edhe partit e reja, i vlerësoj shumë mirë të dalin, të luftojnë, Por vetëm ka një gjë, që nëse opozita nuk bashkohet në një, çdo njëri tjetër, nuk është gjë tjetër vetëm pse i shërben instalimit të një autokracie. Tani që vdiq dhe Gyleni, mos u shqetësoni fare, e kemi kopjen e Erdoganit në Shqipëri në të gjitha drejtimet, mos u çuditni fare. Dhe kemi edhe Rusin brenda, shtet një lloj si Rusia, si Turqia, burgos opozitën, rrëmbe njerëz, intimidon mediat, të gjitha, do t'i kemi prezent, në mos u shqetësoni, do mbushim Shqipëri me flamuj turq, do themi Shqipëria është Turqi, do i kthemi dhe njëra asaj perandorisë otomane, sepse i kemi turkun këtu në mendjen, jo turkun, turkun si individ, turkun si fenomen. Në mëndë, i një të kërë shpresuar për shumë që është në vërita. Ju si parti i një si kemi që në koalicione dhe në serigurisht e të një nuk keni bërë asnjë gabim, nuk keni shkelur asnjë drastikuar, nuk keni bërë asnjë marrëveshje që ka qenë korruptive? U marrëveshje korruptive? Po që ka pasur në dorë për të bërë marrëveshje korruptive? Cila është marrëveshja korruptive? Cila? Inxeneratorët? Anijet që janë parkuar atje në Vlorë e paguajmë nga 80.000 euro në ditë? E s'prodhojnë asi gjë? Shqitja dhe blerja e energjisë? Tuneli? Suman në Kashar? Koncesionit? Shqitja detit? Se së mërit asim e shqitja në detit, faktikisht. Pagesat që bënë Edi Rama për gruan e Toni Blerit për të mbrojt marveshen e detit me parat e qeverizë e taksa paguzën shqiptar për konsulencë personale, pagesat që bëhen nga taksa paguzën shqiptar nga qeveria për konsulencat personale të Edi Ramës, cila është marveshja korruptive? A kam dimuar njërës? Pa tjetër që kam ndihmuar njerëz, dhe do vazhdoj të ndihmoj njerëz, pa fund. Pa fund, në çdo drejtim do ndihmoj njerëz. Unë kjo jam. Kam ndihmuar që fëmi, do vazhdoj të ndihmoj derisa të vdes. Pse? Shloj njeriu, nuk ndryshon tani zanatin. As vesi, sikën. Vesi vdesi fundit. E kam këtë gjë, e kam bër, kam ndihmuar shumë njerëz, do vazhdoj të ndihmoj me shkolla, me spitale, me ide, me gjëra, me gjitha, pa tjetër. Dhe më shkëthyrë mbratë, pa tjetër, se kam 3 fëmijë të mrekullueshëm. Që jam krenare për ta. Dhe që me të shqiptarë dhe janë kthyer në Shqipëri për të punuar në Shqipëri. Dhe duan të punojnë në Shqipëri. Edhe pse nga një herë them, çdo bëni këtu. Po thon, më mirë të jemi në Shqipëri se sa të jemi pakistanes të bardhë në vend tjetër. Më falin për racizmin që përdorin. Dhe përmëve, me sa kuptova në këtë të vojë, thad që
Denoncimi për inceneratorin e Tiranës ka qenë një shkaktar në konfliktin familjar, nëse kam kuptuar drejt. Ka qenë kundër zoti Meta për denoncimet për inceneratorin, ja. Po si ka ndikuar? Ja, nuk është ajo. Më pyet një punonjës ambasade, a e bërë pishman që ke bërë denoncimin e inceneratorëve? I thash, si politikane, jo. Si nën, po. Si grua, po. Si vajzë, po. Si shoqe, po. Sepse, fuqia monetare e inceneratorit Tiranës ishte e jashtëzakonshme. 100.000 euro në ditë shkon, pavarësisht se s'është vetëm plerat. Janë dhe shumë gjërat të tjera që janë dherat, karburanti, historit tjera që vinë. I thonë një centurion të Cezari që pagojnë me 1.000 euro në ditë kundër teje. Pra 1.000 njerëz që bari nga 1.000 euro në ditë për të bërë shkrime kundër teje, për të bërë manipulime kundër teje, për të dhalt kundër teje, për të të fyer kundër teje, për të të intimiduar fëmijët. Normale ju duket ju që spaku përmend emrin e fëmijës tim 16 vjeç. Sepse mamaja ime ka vendosur një llogari që këto para unë do t'i përdor janë vetëm për shkollimin e vajzës. Dhe shumë mirë se unë jetoj me mamën time. Jetoj me mamën time që ditë që baba im është smur. Dhe për këtë jam shumë mirënjohëse i Lirmetës, sepse më dha mundësinë që unë të shërbeja prindërve të mi. Dhe Ana Sjelltas. Keni parë ju ndonjë nën që thotë unë si shërbej fëmijëve të mi? Keni parë ndonjë gjyshe që nuk sakrifikon për niprit dhe për mbesat e vet? Dhe prap, sot ti nuk e deklaruar këtë llogarinë që ka nëna jote, nëna ime vetëm e ka cilësuar llogarinë bankare, që këto para do përdore vetëm për këtë gjë. Po jo se është llogari bankare e fëmisë tim. Ka hap fëmija im kartë studenti angleze në Lloyds Bank, që e hap çdo njeri kushdo që ka kartë rezidenciale, sepse në Angli nuk pagun dot me cash. Asë në metro nuk pagun dot me cash. Që të marrësh një bilet në metro është 12 pound. Ta paguash me kartë është 1 pound. Nuk blen dot një kafe as në Nero, as në Starbucks, as gjikundi, pa aplikacion. Karta tona nuk janë karta që janë në aplikacion që ti mund të blesh në Angli. Apo të hysh në një bibliotekë. Kështu që të duhet patjetër një kartë studenti, e cila është zero para. Dhe kjo kartë mbushet nga llogaria ime bankare.